Unë jam Juli Gjokagji, do t'jemi bashkë për zhvillimet kryesore të ditës, ju njohim me një herë me to. Pas 18 orë debatesh, majoranca ka miratuar sot në kuvend paketën fiskale dhe buxhetin për vitin 2023. Socialistët thonë se është një buxhet që shkon në ndim të familjeve shqiptare, ndërkohë që akuzave të opozitës janë bashkuar edhe dy socialistët Erjon Braçe dhe Fatmir Xhafaj. Partia Socialiste i kërkon kuvendit të përjashtoj me 10 dit nga punimet e Edi Palokon dhe Bujar Leskajn për gjuhën e përdorur në parlament nën pretendimin se kanë qenë në gjendje të dehur, por dy deputetët i kanë mohuar këto akuza duke sqaruar se në fjalimin e tyre ata vunë në vend nderin e Partisë Demokratike të poshtëruar një dit më parë nga kryeministri Edi Rama. Ish ministri Lefter Koka ka marrë sot 3 akuzat, bëhet fjalë për shpërdorim detyrë, korupcion dhe pastrim parash. Akuzat janë komunikuar edhe të pandehurve të tjerë për këtë dosje të inceneratorve. Rreth 80 gra janë dalur në flagrancë teksa pastronin kanabisin në fshatin Kutalli të Dimalit. Është dashur një autobus për t'i transportuar ato drejt komisariatit, ndërkohë që nuk dihet ende sa është sasia e drogës dhe kush janë pronarët e vërtet. Bizneset dhe konsumatorët presin të ketë rritje të mëtejshme të çmimeve. Banka e Shqipërisë parashikon rritje të inflacionit në masën 12.7%. Rënja e konsumit dhe kriza energjetike duket se janë dy rreziqet kryesore për ecurinë e ekonomisë shqiptare. Dhe ndalemi më gjerësisht. E nisim në fakt me një zhvillim të minutave të fundit, pas pak pritet që të nisë mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste, e thirrur nga kryes socialisti një herazi kryeministri i vendit Edi Rama. Është një mbledhje e cila me sa duket në agendën e saj ka diskutimin për kandidaturat për zgjedhjet e 14 maj dhe organizimin e fushatës elektorale. Esion Akonomi është pranë selisë së Partisë Socialiste dhe është në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Esion, të përshëndes. E nisim së pari me agendën, të lutem. Është një prej mbledhjeve të rregullta dhe tashmë sa më afër vin zgjedhjet, aq më të shpeshta do të jenë të tilla mbledhje të kryesisë së Partisë Socialiste që kanë të bëjnë me organizimin dhe strategjinë elektorale të Partisë Socialiste. Kjo mbledhje vjen pasi kryeministri Rama po themi ka bërë gjysmën e turit të tij paraelektoral në çdo bashki të vendit dhe ka përpara dhe gjysmën tjetër dhe vjen si një mbledhje bilanci për atë çfarë ka parë kryeministri Rama takime qytetarë, por edhe si i ka gjetur ai strukturat e Partisë Socialiste në ato bashki që ka qenë dhe u bë një kalendar një kusht edhe për ato bashki ku ende kryeministri nuk ka shkuar. Do të ketë po ashtu edhe një plan që tjetër veprimi që përfshin janar maj, pasi mbaroi të turit të parë kryeministri do të marr pak pushim në kuptimin e takimeve elektorale për shkak se do të fokusohet te fundviti dhe gjëja që kanë të bëjnë me fundvitin për të rikthyer në janar në një tur tjetër intensiv dhe një xhiro tjetër në çdo bashki të vendit. Ndërkohë që do të ketë edhe një përpilim ose rifokusim ose rihartim të një strategjie komunikimi që Partia Socialiste po ndërmerr këtë kohë në raport me publikun, me mediave qytetarët, që fokusohet në dy shtylla. Shtylla e parë të bëjmë me reklamimin e punës të qeverisë si shpëtimtarja e vetme, si mbështetësja e vetme dhe si gardiane e vetme e qytetarëve në raport me krizën dhe flamuri më i mëndriçues i Partisë Socialiste në këtë aspekt është për ta mos rritja e faturës së çmimit të energjisë elektrike, ndërkohë që shtylla e dytë e investimit të energjive të Partisë Socialiste është po themi etiketimi i opozitës, denigrimi i saj përmes akuzës më kryesore që ata shohin në këtë periudhë që është përfshirja ose akuzimi të gjitha pjesëve për fuqisë së fundmi edhe Partinë e Lirisë si të akuzuar të përfshirë në lobim në financimin para të pista apo i quajmë ose të palishma ruse. Këto janë strategji që po përpunohen do të përpunohen në vazhdim në funksion të zgjedhjeve. Ndërkohë Esiona, atëherë duhet të presim që për fushatën elektorale kur ajo të nisë zyrtarisht padyshim pavarësisht se në një farë mënyrë duket se ka nisur për Partinë Socialiste, do të kemi të njëjtat nota të një fushate negativiste që karakterizoi kryeministrin Edi Rama dhe Partinë Socialiste në 2021-shin. Në fakt, ajo që duket se po ndodh këtë radhë është që shumë shpejt, shumë herët, ka filluar gjuha agresive e kryeministrit. Ajo filloi në mënyrë të papritur gati. Një gjuhë që sulmon këdo, opozitar, media dhe gjithkënd që nuk është i gatshëm të duar të rokas punë të qeverisë. Dhe ka filluar shumë shpejt, por duhet parë deri në 14 maj nëse kjo gjuhë ka për të zbutur, për të normalizuar, për të bërë më pozitivista, apo do të vazhdojmë me këtë aksion ku gjithkush nuk është me ne, nuk ka aftësinë të shohë mirë
realitetin. Ndërkohë që do duhet të shohim pastaj edhe sa më shumë të afrohet data, edhe do të shohim më shumë, po themi, rikonfirmime apo më shumë hezitime të kryeministit Rama për të ndryshuar emrat e skuadrës. Do të flasim edhe për këtë sesion, por duat mbetem edhe tek pak tek strategjia ose karakteri që do të ketë fushata e Partisë Socialiste. Pse? Po të kujtojmë së bashku dhe bashkë kemi diskutuar në fakt në nisje të kësaj legislature kryeministri Edi Rama me tone si asnjëherë tjetër të qeta dhe dashamirëse. Foli për një gjumë ndryshe, për një komunikim ndryshe brenda sallës së seancave plenare të Kuvendit të Shqipërisë dhe për një gjumë ndryshe kundrejt mediave, ndryshe nga që kishte bërë në vitet e fundit. Shpërthimi 47 minutësh i djeshëm i Zotit Rama, ishte në një farë mënyre ndezja e dritës jeshile edhe për socialistët e tjerë për të vijuar në këtë rrugë ose me këtë gjuhë? Ishte start? Me sa duket po, dhe me sa duket po dhe mes, po themi, mes socialistësh, nga qendra e qeverisë është shpërndarë një memo, e cila i orientonte të gjithë ligjvënësit që të merrin parasysh disa mesazhe kyçe, të cilat kishin në fokus e dy element kryesor, Putini po lufton, lufta është në shtëpitë tona, qeveria po na shpëton dhe opozita është duke bashkëpunuar me Kremlin duke zbatuar agjendën e tyre. Pra kjo ishte në thelb një memo disa faqe që u dëshpërnda deputete për të bazuar retorikën e tyre dhe komunikimin e tyre. Sigurisht që nuk përputhet fare me atë kostum qingje që ju tha që kryeministri deklaroi në fillim sesionit apo në fillim mandatit. Dhe ata që njohin komunikimin e dinë që kjo nuk është një kthesë normale, është një kthesë që vjen e ndikuar nga një gjë që ne nuk e dimë, nga një sondazh i brendshëm që mund të ketë bërë qeveria dhe që nuk i ka dhënë rezultuar pozitive, e dashur që të riformatoj komunikimin e saj për të bërë më agresive. Ngjarja e fundit, siç është konfirmimi ose zyrtarizimi nga Britania e asaj që qeveria mohon mbrojtje vazhdueshme, që është emigrimi i rinjve shqiptar, rrezikimi i jetës tyre për të kaluar në mënyrë ilegale përmes gomoneve nga Franca në Angli, dhe fati që qeveria britanike nxorën sipërfaqe si një fakt që nuk mund të mohohet më, nuk mund të fshihet më, ndoshta është një prej elementëve që ndikon këtë komunikim, shtuar këtu edhe me rritjen e përgjithshme të çmimeve, mungesën e po themi e dhënieve parave si kompensimi drejt për drejt për qytetarët që kanë parë po themi në Greqi, Maqedoni apo në Kosovë, çmimi karburanteve po ashtu, sepse është vërtet që fatura dritave nuk është trajtuar, por të gjithë si konsumatorë kemi pranuar dhe kemi kuptuar që niveli i përgjithshëm i çmimeve është rritur dhe Instati e konfirmoi që inflacioni ka shkuar 8.3%, që është niveli më i lartë i inflacionit që është regjistruar që pas firmave piramidale, çka do të thotë që vërtet shqiptarët mund të dëgjojnë fjalë të mira nga qeveria, por në fund ditës nuk kanë propagandë. E kuptoj. Mirë, dhe vim tek ajo që konsiderohet një nga pjesët më të rëndësishme për zgjedhja e kandidaturave, ndryshe nga Partia Demokratike ose opozita. Partia Socialiste ka tashmë ka të zgjedhurit e saj në 60 bashki të vendit, pa llogaritur këtu që ka edhe të gjithë këshillat bashkiak. Dhe pikpyetja më e madhe për Partinë Socialiste që ngrihet në opinion është sa nga këta kryebashkiak do të mund të rimandatohen ose të tentojnë të rimandatohen, pra ti jenë pjesë e garës, sa do të jenë ata që mund të konsiderojnë të ndëshkuarit e Edi Ramës dhe a do të ketë prurje dhe emra të rinj. Esion, çfarë informacione shkese? Publikisht nuk është në asgjë. Për Denisin e do të ketë prurje të reja dhe kjo kuptohet për shembull nga turi që ka bërë kryeministri deri më tani, atje ku ka dashur, ai ka pohuar kush i konfirmohet. Ka pohuar me zë të lartë dhe pa i kursyer lavdet si rrallë herë në natyrën e tij, kryebashkiakun aktual Çiakut, ka konfirmuar zotin Veliajin në Tiranë qysh më herët. Ka konfirmuar së fundmin Kamës dhe Rakip Sulin. Por po të shikosh në disa bashki të tjera ku ai ka qenë, nuk ka thënë të njëjtën gjë për ata kryebashkiak të cilët janë shfaqur në krah për të reklamuar punët e bashkive. Çka nuk kupton që ata kryebashkiak më së paku janë në test. Kemi thënë është një vend bosh në Vlorë, do të kërkohet një kandidat serioz në qarkun në bashkinë e Shkodrës, një bashki e madhe dhe e vështirë. Mendohet që mund të kërkohet një emër nga anëtarët e grupit parlamentar socialist të qarkut Shkodrës, pra një deputet ti kërkohet të, po themi, të sakrifikoj, të guxoj, të garoj në një bashki që e fitojnë në mënyrë natyrshme demokratët. Njëkohësisht do duhet për shembull vurare që kur ishte në Mallakastër, një kryebashkiak që aktualisht është në hetim nga SPAKU, si njëri që ka fshehur të dhëna dekriminalizimit, kryeministri nuk e lavdëroi, nuk e rikonfirmoi. Pra duhet të them që ka në çdo stacion që ai ndal mënyra se si sillet me kryebashkiakët, se si i lavdëron apo i kritikon ata,
tregon që jo të gjithë e kanë rrugën e sigurt dhe do të ketë element prurje të reja. Por nga ana tjetër ka një tendencë nga ana grupit parlamentar socialist, atyre që komunikoi me kryeministrin Rama që të mos hapi rrugën e deputetëve për të ngaruar për kryebashkiak, edhe pse ndonjë përjashtim do duhet bëhet në rast. Që do të thotë e janë gjasa të shohim lënie mandatesh nga ana deputetëve të Partisë Socialiste, ndërkohë që nga ana Partisë Demokratike një është i konfirmuar, por mund të ketë edhe të tjerë, sikurse po flitet që do ta tentojnë, pra do guxojnë ta bëjnë një gjë të tillë. Në fakt, nuk është një mendim që kryesia e Partisë Socialiste e inkurajon, pra edhe herë të tjera që diskutuar kjo çështje është thënë që ata që janë deputet duhet të qëndrojnë në parlament, duhet të vazhdojnë të shërbejnë në këtë rol që kanë dhe të provojnë të tjera figura që mund të veprojnë në komunitet. Pra nuk është tendencë e përgjithshme, por siç e thash, mund të veprohet për shembull në qarkun Shkodrën, një prej ideve në Bashkinë Shkodrën, falni, një prej ideve që është duke artikuluar aktualisht është ajo e Benet Becit për shembull që mund të jetë një emër potencial për të tentuar të fitojë Bashkinë në Shkodër për të garuar. Sigurisht nuk është një emër i zyrtarizuar, por është një përpjekjeve të para. Pra janë disa raste siç është ky që mund të bëhet një përjashtim, por nuk është një tendencë që kryesia e mbështet për të bërë në masë. Është qartë. Faleminderit Esionat, falenderoj. Në rast se do të ketë ndonjë pronësim të zotit Rama në përfundim të mbledhjes, nëse jemi brenda këtij transmetimi do të lidhemi sërish. Faleminderit. Isha me Esion Akonomin, drejt për së drejti nga Selia e Partisë Socialiste, aty ku është mbledhur kryesia e Partisë Socialiste, diskutohet për kandidaturat për zgjedhjet e 14 majit, por edhe mënyrën se si do të performohet në fushatën elektorale. Dalim dhe flasim për seancën e kuvendit të Shqipërisë që ka prodhuar në dy ditë radhazi plot 18 orë debata dhe së fundmi me votat e socialistëve shmiratuar paketa fiskale dhe buxheti 2023. Është një buxhet që shkon drejt familjeve shqiptare për përmirësimin e jetesës së tyre dhe përballimin e krizës tonë socialistët, por akuzave të opozitës janë bashkuar dy prej socialistëve, Rion Braça dhe Fatmir Xhafaj. Mbyllet votimi. Pas 18 orësh diskutime, kuvendi miratoi në parim me 76 vota pro buxhetin për vitin 2023 dhe paketën fiskale. Kryefjala e qeverisë ishte mbrojtja e familjes shqiptare nga kriza, dhe tregues kryesor për këtë është mosrritja e çmimit energjisë. Unë nuk di të paktën asnjë vend tjetër në Europë që të mos e ketë prekur çmimin e energjisë për familjarët dhe bizneset. E ka bërë këtë Shqipëria e vogël, por që natyrisht për të arritur në këtë ditë ka performuar. Ka rritur të ardhurat. Por buxheti nuk u mirëprit 100% nga Rion Braçe, i cili tregoi disa sektor që janë të privilegjuar dhe nuk po taksohen. Dhe fitimet e luftës nuk kanë qenë vetëm tek energjia, po kanë qenë edhe ke hekuri, tek çeliku, ke çimentoja, ke betoni. Dhe natyrisht edhe këto duhet mbi tatohen. Ky nuk është guxim. Guximi është komplet tjetër. E para, 86 miliard lek privilegje fiskale me ligj të vendosura në 25 vite me radhë, janë të mërësi shumë. Janë shtrirë në kohë, në sektor, të jetë fitim prurës, të konsoliduar dhe tani është koha të japim fund. Ja kthejmë bugjetit shtetit. Privilegje tjera me kontrata, si që janë kontratat e hidrokarburëve, naturisht që janë parat munguar në bugjet në shtetit. Gjun fyese në parlament e kritikoj një tjetër socialist. Fatmir Xhafaj tha se ajo që ndodh në këtë sallë sjell pesimizëm dhe largon të rinë. Fryma e debatit normal, konsensusit politik dhe etikës politike tashmë është zhvendësuar nga konflikti i ashpër politik i ndërtuar mbi batutën fyese. Shprehet përçmuese dhe jo rrallë ordinere, retorikën e ashpër, gjuhën e baltës dhe shpifjen. Opozita e konsideron buxhetin një shërbim i qeveria, ju bën klientëve të saj. Jemi ulur në lëndina, çimpoçi e ka pas ai emrin, është nga Librazhi. Dhe po kapim peshk me dorë. Marrim 10 në mësime, babi im është minator. Dy vargjet e para janë për Ramën dhe qeverinë. Jemi ulur në lëndina dhe kapim peshk me dorë këtu në lëndina se. Buxhet mo. Dhe marrim 10 në mësime, babi im është minator, janë qytetarët. Ky është buxheti juaj. Nën pretendimin se kanë qenë në gjendje të dehur dhe kanë përdorur fjalor të papërshtatshëm, Partia Socialiste i kërkon Kuvendit të Shqipërisë të përjashtojë për 10 ditë dy deputetët demokrat Edi Paloka dhe Bujar Leskaj. Por dy deputetët i kanë mohuar pretendime të tilla duke thënë se vun në vend nderin e demokratëve që u fyen një ditë më parë nga kryeministri Edi Rama. Ja,
Pak çaste për paranisjes së votimit dhe ndezjes së kamerave zyrtare të kuvendit, është prodhuar një incident në seancën plenare. Du deputet të Partisë Demokratike, përkatësisht Bujar Leskaj dhe Edi Paloka, i janë drejtuar kryeministit me një gjuhë të papërshtatshme, të cilën Partia Socialiste e konsideron fyese dhe në shkretë të plotë të etikës parlamentare. Socialistët pretendojnë se Paloka dhe Leskaj kanë hyrë nga kafja e kuvendit dhe kanë qenë të dehur kur janë futur në sallën parlamentare dhe kanë përdorur një fjalor fyes e banal ndaj majorancës. Për këtë, deputet të Partisë Socialiste mblodhën firmat për të kërkuar një procedim disiplinor ndaj dy deputetve të opozitës dhe për të përjashtuar ata 10 ditë nga punimet parlamentare. Kryetaria e kuvendit gjatë votimit nuk foli për çështjen dhe nuk e komentoi episodin. Ndërkohë i kontaktuar nga ABC, deputeti Edi Paloka mohoi të ketë qenë dehur. Ai tha se fjalët që përdorën ndaj kryeministrit kanë qenë një kundërpërgjigje ndaj një lumi fjalësh fyese që Rama ju tha dje opozitarve. Dje ne nuk ishim në seancë kur kryeministri përdori këtë gjuhë ndaj nesh. Sot i thash çfarë kisha për të thënë përpara se të niste votimi dhe i tregova se nuk jemi të gjithë një lloj, tha Edi Paloka përmes telefonit në një sqarim për ABC. Incidenti u komentua edhe nga kryeministri përmes Twitterit, i cili shkroi se seanca u mbyll me dy të dehur nga rruga e Foltores, që shan me libër shtëpie në emër të popullit dhe mbetëm pa bërtitur Shqipëria në rrezik se harruan tekstin prej alkoolit. Tre parti bedelësh pa dhe, pa din e asiman, me dy të shitur në ball e 40 të shkalafitur vërdall, shkruan Rama. Dje kryeministri përdori një sër epitetesh ndaj opozitës, me fjalë si dele, bedel, të mbaruar, gjela e të tjerë. Ish-ministrit të arrestuar tashmë Lefter Koka janë komunikuar tre akuza për aferën e inceneratorit e Elbasanit, shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim parash. Akuzat janë komunikuar edhe të pandehurve të tjerë të kësaj dosjeje. Prokuroria posaçme ka përfunduar hetimet për aferën e inceneratorit të Elbasanit, duke i komunikuar akuzat personave të dyshuar. Ish-ministrit të mjedisit Lefter Koka janë ngritur tre akuza, ajo e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave, ndërsa biznesmenet Klodian Zoto e Stella Gugallia, që vazhdojnë ende të jenë në kërkim, akuzohen për korrupsion. Ish antarët e Komisionit Vlerësimit të Ofertave për ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit, akuzohen për shpërdorim të tyre. Tashmë pritet që brenda 10 ditësh, dosja të përfundojë në gjykat, dhe në seancën paraprake do të vendoset nëse ajo do të kalojë apo jo për gjykim. Ish ministri Koka u arrestua në dhjetor të vitit të kaluar, me dyshimin se ka përfituar rreth 3.7 milion euro, rrëshfet nga dy biznesmenët, Zoto e Gugallia, për ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit, sipas hetimeve ka rezultuar se Koka, në cilësinë e ministrit të mjedisit, ka përfituar shumat e parave nga biznesmenët përmes pagesave të kryera në kompanitë fiktive, në pronësi të tij dhe familjarve. Nga ana tjetër, hetimet e nisura për ndërtimin e inceneratorit të Fierit janë në fazën e fundit të mbylljes hetimeve. Përveç ish-ministrit Koka, prokuroria akuzon si të përfshirë dhe ish deputetin socialist Alçi Bllako, si dhe disa antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, që dhanë me koncesion ndërtimin e inceneratorit të Fierit. Deputetja Monika Kryemadhi ka deklaruar ditën e sotme se inceneratori Tiranës i ka paguar Klodian Zoto deri më sot 25 milion dollar që u janë shpërndar kompanive fiktive. Kryemadhi ka hedhur dyshime edhe mbi drejtsinë, e cila nuk po vepron me inceneratorin e Tiranës si me dy inceneratorët e tjerë, të cilët i ka vënë nën sekuestro. Gjitha veprimeve financiare, inceneratori Tiranës, pra offshore-i... Monika Kryemadhi, e cila ka zbuluar në detaje skemën e vjedhjes së parave të buxhetit përmes inceneratorëve, bëri publike disa fakte të reja të funksionimit të kësaj skeme. Klodian Zoto, që është në kërkim, rezulton se nga viti 2018 deri në 2021 ka paguar 19 kompani, sikur ata kanë kryer punime në inceneratorin e Tiranës, të denoncuara më parë, në shumën 19 milion dollar. Njëra është Bariu, që është në Greqi, i cili ka përfituar nga Klodian Zoto rreth 5 milion dollar. Dhe Haxhire Gurakuqi dhe Thanas Çani, dy pensionistët nga 90 e ca vjeç, kanë fituar 1 milion dollar. Në 25 milion dollar që ka marrë Klodian Zoto nga inceneratori i Tiranës, vlera totale që është e gjitha e
e grabitur, është gati 19 milion dolar. Nga të gjitha këto, sipas denoncimit të kryemallit, është një kompani Pivot 4 që rezulton në skemën e të tre inceneratorëve të vendit. Qoftë për inceneratorin e Tiranës, qoftë Altek Energy që është inceneratori i Elbasanit, qoftë Integrated Technology West Treatment që është inceneratori i Fierit, qoftë Integrated Technology Service që është Klodian Zoto, në të katërta rastet Pivot 4 është kompania e cila është në kërkim nga prokuroria. Kan kaluar 617 ditë që nga padia që Monika Kryemadhi ka bërë në SPAK për inceneratorin e Tiranës, por prokuroria nuk e ka vënë në sekuestro, si kundër ka vepruar me dy inceneratorët e tjerë, të Elbasanit dhe të Fierit. Kjo ka bërë që pagesat të vijojnë, gjë që sipas Kryemadhit gre dyshime për funksionimin e drejtësisë. Prokuroria ka lejuar që xhepave të shqiptarëve t'ju vidhen 15 milion dollar. Në këtë rast kjo tabel tregon haptas që prokuroria sot duhet të tregoj është bashkëpunëtore në grabitjen e parave të buxhetit të shtetit nëpërmjet inceneratorit Tiranës. Një mosveprim i tillë sipas deputetes së Partisë së Lirisë i kushton shumë qytetarëve të Tiranës. Deri në 2047 qytetarët shqiptar do t'i paguajnë inceneratorit të Tiranës nga 10 milion dollar vit për vit. Qindra mira europian janë mashtruar nga call centerat në Tiranë. SPAK në bashkëpunim me prokurorinë spanjolle kanë zbuluar rrjetin, 4 persona janë arrestuar në Shqipëri, 6 të tjerë janë shpallur në kërkim. Një skem mashtrimi nëpërmjet call centerave ka sjellë në Shqipëri një grup prokurorë spanjoll pas hetimeve të përbashkëta të nisura me prokurorinë posaçme një vit më parë. Ka më shumë se një vit që heton në mënyrë proaktive një skem abuzive në një grupi të organizuar kriminal në fushën e mashtrimit në kriptomonedha. Hetimet kanë qenë të përbashkëta me autoritetet gjyqësore të huaja në ndërtimin Eurojust, të përfshirë 8 shtete, struktura pra të prokurorisë në 8 shtete. Si pas prokurorit të SPAK Enet Nakuçi, deri më tani në pranga janë vënë 4 persona dhe 6 të tjerë janë shpallur në kërkim, me dyshimin se kanë mashtruar qindra qytetarë në vende të ndryshme të Europës për të investuar në bursa. Ndryshe nga herët e tjera, përveç pajisjeve teknologjike në vendin tonu, sekuestruan edhe 90.000 euro dhe një portofol kriptovalutash në vlerën e 80.000 euro. Operacioni është drejtuar nga Eurojust dhe është rritur në 10 vende të ndryshme europiane, përfshi edhe Shqipërinë. Nga hetimet ka rezultuar se në vetëm 3 muaj, antarët e grupeve kriminale siguronin rreth 50 milion euro përmes mashtrimit me investimet në bursa. Rreth 80 gra janë ndaluar në flagrancë teksa pastronin kanabis në fshatin Kutalli të Dimalit. Janë transportuar me autobuz drejt komisariatit të policisë, ndërkohë që nuk dihet ende sasia e drogës dhe cilët janë pronarët e vërtet. 100 të ndaluar, mes tyre 80 gra. Ky është bilanci i një operacioni të forcave speciale në bashkëpunim me policinë e Beratit kundër trafikut të kanabisit. Si shihet edhe në pamje, gratë u kapën teksa ishin duke pastruar kanabisin. Punishtja u zbulua në rrugë operative në fshatin Kutalli të Dimalit. Trafikantët e kishin ngritur shumë pranë zonës së banuar. Burimet bëjnë me dije se kanabisi ishte mbjedhur në një sipërfaqe prej 2 hektarësh. Nuk dihet sasia apo numri i bimëve të sekuestruara. Sera ku përpunohej kanabisi ishte midis disa të tjerave, të mbjella me perime. Hetimet e policisë kishin pak muaj që kishin nisur pas të dhënave që kishin siguruar në rrugë operative. Një grup oficerësh prej ditësh mbanin nën vëzhgim gratë, të cilat banojnë në zonat përreth. Operacioni nisi mëngjesin e sotëm. Për shkak të numrit të lartë të ndaluarve, u desh një autobus për t'i shoqëruar në komisariat. Disa prej tyre janë djerë keq e janë dërguar në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Në kërkim janë shpallur disa persona, mes të cilëve edhe pronarët e fermës së kanabisit. Policia e Tiranës ka vënë pranga 15 persona me cilve edhe një vajzë, merreshin me shpërndarjen e drograve të forta në zona të ndryshme të kryeqytetit, por edhe pranë disa shkollave. Një operacion antidrogë i zhvilluar në Tiranë çoi në pranga 15 persona dhe 2 të tjerë u shpallën në kërkim, ndërsa 14 u proceduan në gjendje të lirë. Operacioni mori emrin Tentakulat dhe mes të arrestuarve është edhe një femër. Të arrestuarit e shpërndanin drogën në doza,
Në disa zona të ndryshme të kryeqytetit, detajet e operacionit i bëri të ditura në një konferencë për mediat, drejtori i policisë së Tiranës, Lorenz Panganika. Ta shtetas, pasi sigurojnë lënë narkotike, kryesisht drogat forta, kokainë dhe heroinë, e tregtonin në zona ndryshme të Tiranës, kryesisht në lokale nate. Gjithashtu, disa prej këtyre shtetasve siguronin lënë narkotike kanabis dhe tentonin ta shisnin edhe në afërsi të shkollave të ndryshme të Tiranës. Hetimet për këtë grup kishin nisur disa muaj më parë nga policia dhe prokuroria e Tiranës, duke aplikuar metoda speciale të hetimit për të zbuluar shpërndarësit. Në disa raste është bërë edhe blerje stimuluar me agent civil të antidrogës. Gjatë operacionit u sekuestruan sasi të ndryshme droge, të llojit kokainë, heroinë dhe kanabis, e ndarë në doza gati për shitje, si dhe automjete e një biçikletë, me të cilat personat e arrestuar dhe ata të proceduar në liri shpërndanin lëndë narkotike, që prej fillimit të vitit, në Tiranë janë sekuestruar 6.5 kg kokainë, 73 kg kanabis, si dhe 52 kg kanabis, por në formë çokolate, në 38 operacione të ndryshme. Flasim për ekonominë e vendit, bizneset dhe konsumatorët presin shtrenjtim të mëtejshëm të çmimeve. Banka e Shqipërisë parashikon një rritje të mëtejshme të inflacionit në masën 12.7%, është po Banka e Shqipërisë, e cila ngret dy problematika, krizën energjetike dhe uljen e konsumit. Të dyja këto janë risku më i madh për ecurinë ekonomike të vendit. Rritja e çmimeve parashikohet që të jetë më e fortë në muajt e mbetur të këtij viti. Sipas Bankës së Shqipërisë, bizneset dhe konsumatorët kanë vlerësime më të errëta për ecurinë e inflacionit në vend. Pritjet e bizneseve qëndrojnë në nivele më të larta krahasuar me agjentët e tjerë të ekonomisë. Kështu ata presin që inflacioni të arrijë në 12.7%, ndërsa konsumatorët vlerësojnë se inflacioni mund të kapë nivelin 9.1%. Bizneset dhe qytetarët kanë parashikime pesimiste edhe për vitet e ardhshme, ku pritet që inflacioni të jetë përkatësisht 6%, 4.6% dhe 3.9%, vlera këto që qëndrojnë lart objektivit të Bankës së Shqipërisë. Drejtori i Departamentit të Politikës Monetare, Erald Themeli, kësoj se Banka e Shqipërisë është detyruar që të rrisë normën bazë të interesit për të stabilizuar çmimet, pavarësisht efekteve negative në shtrëngtimin e kredive. Një nivel i qëndrueshëm çmimesh është një parakusht i domosdoshëm, si për stabilitetin monetar dhe financiar të vendit, si për kontrollin e impaktit që inflacioni sjell në shtresat më të varfra të shoqërisë, por në të njëjtën kohë edhe për rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Nuk mund të kemi një rritje të qëndrueshme dhe afatgjatë në nivelet që ne dëshirojmë dhe në nivelet që janë të mundshme për ekonominë shqiptare, nëse inflacioni do të qëndrojë për një kohë të gjatë mbi objektivin tonë prej 3%, dhe ky do të ishte dhe dëmi më i madh që mund t'i bëjë ekonomisë shqiptare pra në mungesë të reagimit të politikës monetare. Inflacioni ka dhënë efektet e para në ecurinë ekonomike. Aktiviteti ekonomik në vend erdhi në ngadalësim në tremujorin e dytë. Ritmi i rritjes ekonomike zbriti në 2.2%, duke qënë më i ullët se pritjet dhe më i ullët se norma 6.5% e regjistruar në tremujorin para ardhës. Fillimi i luftës në Ukrainë dhe sankcionet që pasuan ndaj Rusisë shkaktuan një val të re të rritjes së çmimeve të lëndëve të para në tregjet e huaja. Dy janë rrisqet kryesore me të cilat do të përballet ekonomia në të ardhmen: kriza energjetike dhe inflacioni i lartë, të cilat pritet të ndikojnë në investime dhe të gërryjnë më tej konsumin. Endi Regulatori Energjisë Elektrike ka miratuar vendimin për të pezulluar fashën 800 kV për muajin nëntor, por e kalon në fuqi atë për muajin dhjetor. Çmimi i energjisë elektrike mbetet i pandryshuar edhe për muajin nëntor. Vendimi i marrë nga qeveria për pezullimin e fashës është miratuar tashmë edhe nga Enti Regulatori Energjisë Elektrike. Në mbledhjen e radhës u vendos që fasha prej 800 kW-sh, e cila parashikon shtrenjtim të energjisë elektrike nga 9.5 lek në 42 lek kW-orin, është lënë në fuqi për muajin dhjetor. Vlerësojmë se çmimet e shitjes së energjisë elektrike për klientët që furnizohen në kushtet e shërbimit universal nga shoqëria furnizuese A për muajin nëntor 2022 vijojnë të jenë ato të miratuara, duke lënë fuqi çmimet e shitjes me pagesë të energjisë elektrike të miratuara më herët. Zëvendës kryeministria, njëkohësisht ministre e infrastrukturës, deklaroi pak ditë më parë se qeveria do të pezulloj fashën edhe për muajin nëntor,
duke argumentuar me faktin se gjatë muajit tetor ka pasur një rritje të kursimit të energjisë elektrike dhe njëkohësisht kanë rënë çmimet në bursë. Në bazë të parashikimeve, pritet që gjatë muajit nëntor në vend të ketë edhe rreshje intensive shiu. Ndërkohë, niveli në Fierz rezulton 267 metra, shumë poshtë mesatares historike. Sipas të dhënave, prurjet në Fierz rezultojnë 90 metër kub në sekond. Për të plotësuar nevojat e vendit me energji elektrike, Korporata Elektroenergjetike ka blerë 13.5 milion euro energji për periudhën 7 deri në 13 nëntor. Është bërë një sondazh në Shqipëri dhe Kosovë për të punësuaj dhe rezulton se të punësuarit në Kosovë janë më të kënaqur për punën e tyre dhe nga punëdhënësit e tyre se sa ata në Shqipëri. 60% e të punësuarve në Shqipëri shprejnë pakënaqësi. Rreth 60% e punojnësve në vendin tonë nuk ndjehen të kënaqur me punën e tyre në biznese apo institucione të ndryshme. Në Shqipëri, pakënaqësia vlerësohet rreth 17 pikë më lart se në Kosovë. Situata paraqitet e njëjtë me para pandemisë dhe vjen kryesisht nga pamundësia për të rritur në vendin e punës, paga dhe të ndjerit i pavlerësuar. Përfundimet vijnë nga sondazhi realizuar nga EPPC, një prej njozve të tregut të punës në Shqipëri dhe Kosovë. Në fakt që ka ndiku në rëmjën e pakënaqësisë në punë Kosovë, të cek edhe vetë një ndër faktorët kryesor besoj veprimet e qeverisë, jo vetëm vitin e fundit, po që nga pandemia këndej, dhe thonë, kemi disa intervenime ose disa subvencionime, qoftë pagave, qoftë qirave, apo qoftë subvencionimit bizneset që qeveria i ka bon vazhdimësi. So me ndikimet e fundit dhe rritin e inflacionit, kompanit kosovare kanë bërë rritin e pagave. Dhe thonë, kanë dodhë 2 ose 3 rritje, kanë dodhë vetëm gjatë vitit këti vite dhe vitit kaluar. 6/10 punonjës janë shprehur se mund të lëvizin në një kompani apo institucion tjetër në 12 muaj të ardhshëm. Ndërsa më shumë se gjysma e të punësuarve në Shqipëri dhe Kosovë kanë treguar se ka gjasa të lëvizin për një punë të re jashtë vendit. Largohen për një të ardhme më të mirë për fëmijët jashtë Shqipërisë. E dyta largohen për situatën e vështirë ekonomiko, social ekonomiko të vendit. E treta largohen për një jetë më cilësore dhe largohen për të zhvilluar profesionalisht. Sot ne nuk na largohen njerëz që janë pa punë. Sot largohen ata që janë në punë. Madje ta shikoni nga pagat janë ata që kanë një pagë të mesme. Puna e gjatë fundjavës dhe ditëve të festave, mbetet problemi shumë prej punonjësve në të dy vendet. Megjithse krahasuar me 3 vjet më parë, sondazhi nxjerr në pa një situatë më të përmirësuar. Agron Duka, kryetari i Partisë Agraro-Ambientaliste, do të mbështesë Igli Carën për kandidimin për bashkinë e Durrësit, edhe pse vetë Cara ende nuk e ka zyrtarizuar kandidimin e tij. Sa i takon daljes në zgjedhjet e 14 maj, Duka thot se për këshillat bashkiak, partia e tij do të garojë vetme. Ish deputeti dhe kreu aktual i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Igli Cara, ende nuk ka dorëzuar zyrtarisht kandidaturën e tij për bashkinë e Durrësit. Megjithatë, duket se emri i tij përbashkon edhe aleatët e Partisë Demokratike. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste, Agron Duka, deklaroi se Igli Cara i fitoi primaret e tij që në zgjedhjet e 25 prillit. Unë mbështes kandidaturën e Igli Carës. Nuk di se si deri ku është procesi i përzgjedhjes kandidatëve në PD, por di që Igli Cara është kandidati më i parapëlqyer për popullin e Durrësit, sepse ai kandidoi si deputet vitin që kaloi dhe mori vota më shumë se të gjithë kandidatët që ishin në listë. Pra në një farë mënyrë ai primaret e vetë i bëri, mori mbi 7000 sa vota, ndërkohë që deputetët e tjerë ishin nga 6000 poshtë. Pavarësisht se do të mbështesë Carën në Durrës, Agron Duka thot se nuk do të hyjë në koalicion me Partinë Demokratike, pasi do të paraqitet me listën e tij të këshilltarëve bashkiak në zgjedhje. Zgjedhor na detyron që ne dalim më vete, për arsye se duam të konkurrojmë për këshilltarët, për të kemi listën vete. Nëse ne futemi në koalicion me këdo, qoftë kjo PD apo koalicion opozitar, jemi detyruar që të bëjmë një listë përbashkët për këshilltarët bashkiak. Gjë që nuk na konvenon, sepse ne duam që të garojmë. Por nga ana tjetër, kjo s'do të thotë që nuk mbështesim kandidaturën e opozitës. Sali Berisha aktualisht ka firmosur një marrëveshje koalicioni vetëm me Partinë e Lirisë, të drejtuar nga Ilir Meta.
Emir momentin e bisedos në studio, Edi Paloka, deputeti i Partisë Demokratike, kreu i këshillit kombëtar të kësaj force politike, më është bashkuar në radar. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, zoti Paloka. Mirë se erdhët. Ministri Edi Rama dhe Partia Socialiste pretendojnë se keni qenë në gjendje të dehur ditën e sotme në seancë plenare, dhe kjo ka sjellë atë acarim situatës dhe fjalorin e përdorur. Çfarë ndodhi në fakt? Këtë taktikë të Ramës, në fakt duhet ta keni parë jo një herë, po në çdo takim ku ai është edhe me socialistët madje, kur dikush e kundërshton apo i reagon, e keni pasi thot merrni atë se është i dehur. Kjo është thash është bërë bajate tashmë. Ajo që ndodhi sot është në fakt vazhdimi i asaj që ndodhi dje në parlament. Ne nuk ishim në seancë momentin që Rama lëshoi gjithë atë lum sharjes dhe fyerjes që nuk i drejtoheshin në fakt vetëm deputetëve që ishin sallë të opozitës, por praktikisht i drejtoheshin gjithë opozitës. Dhe sot ndodhi e njëjta gjë në fakt, pavarësisht se nuk ishin kamerat në sallën e parlamentit. Në momentin që do votoj, unë dhe zoti Leskaj po hynim në sallë, në atë moment nuk e di për cilën arsye zonja Nikola ndërpreu seancën, për pushim 5 minuta, mund të ketë pas arsyet e veta personale, s'ka rëndësi, dhe ne ndaluam në vend, po prisnim me që seanca u ndërpre, nuk u ulëm. Ky zotëria si gjithmonë, dhe është natyra e tij, do të provokoj. Po në çfarë mënyrë ju provokoi? Na masiron. Jo, ai provokon në çdo mënyrë, me lëvizje, me duar, me fjalë, me gjithçka. U filloi me Bujar Leska, në fakt, u ngacmua me Bujarin, e pasaj ne i dham restin, jo vetëm për sot, po për gjithçka tha dije për opozitën dhe për çfarë ka bërë në fakt gjithë këto vite ndaj shqiptarëve. Sepse kjo qenie që e kemi kryeministër ka 8 vite, 9 vite që fyen shqiptarët në përgjithësi, nuk është puna tek fjalët që tha dije për opozitën. Dakor, Paloka, por do të di çfarë i thash unë. Ndonjëherë fajtor nuk është thjesht ai që provokon, por ai që pranon provokohet. Jo. E para, ne ishim jashtë seancës. Pse? Sepse... Se ishte pushim. Ajo që bën... Jo, po pse jashtë seancës? Dhe unë nuk do të bëja mbase në seancë. Rama, këto akte, nuk i bën pamenduara. Sigurisht. Edhe dje, kur fyeu opozitën, gjithë qëllimi i tij ishte që të kalonte tensionin e seancës tek ajo ngjarje e vogël me fyerje, me sharje, që edhe mediat merreshin me atë çështje, dhe ndërkohë po kalonte vjedhja më e madhe e kësaj qeverie, po kalonte Porti Durrësit, që u soll me një procedurë krejtësisht jashtëligjshme, u votua dije në mënyrë krejtësisht jashtëligjshme. Pse e them këtë? Sepse procedura përshpejtuar përdoret në parlament për rastet emergjente. Se flasim pak më tej, po të mbetemi tek ajo që ndodhi sot. Po jo, nuk është kjo sot më rëndësisht. Çfarë i thash? I thash je bedel, i thash je pa din, pa iman, je i pa fe, i pa dhe, je gjel pleu i surrelit, i thash je miza mbyth në kalit. Të gjitha ato që ai tha dje, këto i thash. Vetëm se nuk jam aq elokuent sa Rama, nuk e kam dhe fjalorin aq pasu sa Rama, dhe këto gjëra ja thash me një fjalor më... Ja thash shqipe, ja thash me gjuhën e rrugës. Jo, ja thash me gjuhën që e meriton ai në fakt edhe kaq. Dhe çfarë ndodhi? Në qoftë se dije Rama, që e pan gjithë, ishte për publikun, nuk ishte si sot ne, që isha unë dhe Rama, dhe dëgjoja unë dhe Rama, për dije Ramën që fyen të dëgjoj gjithë publiku shqiptar. Dhe asë një vretje nuk i bërë. Po, fjallori zotit Leskaj? Me që zotit Leskaj se kemi, mund në zbarë një diqka? Fjallori nuk ka rëndësi me Ramën. Në fakt, unë nuk e dija ka më fjallë që mund t'i thuen këti njeriu për zezat që i bën këti vënd. Ja ka ngellë në i fjallë e keqë që vërtet t'a plotsoj realisht atë që duhet t'i thonë shqiptarët atë njeriu. Nuk i bëjmë përshtypje fjallët atë. Në thash, me gjithë të zeza i meriton më të zezën të fuash. Paloka, drejtë tani, e planifikuat si sken, apo ju doli në mënyrë impulsiva? Sigurisht që nuk e planifikuam. Se kam përshtypin atë acarimin e kështë që nga dje. Jo, acarimi ishë nga dje, për të pranoj vetë. Dhe ne madje e kemi disutu me njëri tjetërin, edhe me deputetet e tjerë që ishin sal, edhe ne me njëri tjetërin, sepse është bërë e papranushme dhe e sjedhje. Po thash, Rama atë e ka pasur planifikuar. Dy gjëra bënej, në çdo seancë, ta dini,
Dhe le të merrim gjyq PD-shi për këtë. Në çdo seancë të rëndësishme, apo ku ka tensione, apo ku kalojnë gjëra të vështira, si që ishin ato dije, porti Durrësit dhe buxheti, Rama nuk hynë sallë pa i fut një 2-3 viza kokainë. Le të merrim gjyq PD-shi për këtë. Këtë ku e dini se e kam gjuar e keni thënë disa herë. Këtë e kam thënë tjerë. E ka thënë drejtan Prifti ndjes pas që e ka parë në zyrë. Rama le të gjeka parë në një, Rama të thotë që Edi ka qenë i dhëur në një herë. Për Ed Palokën, le ta gjej një të thotë që ka qenë Edi i dhëur. Më ka parë në njëri i dhëur. Për Ramën e kanë thënë publikisht njerëzit që i kanë ndëtur afër, përveç se dihet botërisht nga të gjithë ata që e njohin. Por kjo nuk është provë. Unë po të përmend vetëm një rast kur ja ka thënë njeriu që e ka parë dhe e ka deklaruar e kanë parë në zyrë. E din gjithë që Rama merr kokainë, e din dhe kush ja sjell. Edhe çfarë nga i vjen, të gjithë e din. Pavarësisht se le të bëj testin, bëjmë testin. Kur e dini i kemi kërkuar të bëj testin. Kur e dini nga i vjen dhe kush ja sjell, pse s'po i denoncim? Po kemi denoncuar, ku ta denoncojmë? Ke prokuroria e Ramës. Po, kjo është çështje të mendosh që kjo drejtësi, domethënë, do funksionoj kundër Ramës, nëse shef ç'a ndodh me drejtësinë. Drejtësia merr urdhë, si mori sot Lindita Nikolla. E pat në qelin një deputet e Ramës. Juli, e pat skenën sot kur Rama u kthye nga kryetaria e parlamentit dhe tha përjashtoi këta nxjerr jashtë. Kush është ai që jep urdhër? Vërtet është kryeministër, po si jep ke urdhër ti kryetares së parlamentit? Ajo nuk dinte gjën fakt në fare, sepse në atë moment tyri në sallë dhe ngeli u hutua se për fat keq të gjithë ata janë mrresht, janë kukulla të Ramës. Dhe nesër ne do na përjashtojmë për 10 ditë. Pse? Ishim të dehur, kush e pa që ishim dehur? Ata që kanë firmosur, si e zbuluan që ne ishim dehur? Kupton si, se çfarë po ndodh në këtë vend, se nuk e është e rëndësishme fare, më shqetëson mu se u dënova 10 ditë. Në atë parlament unë nuk flasë që nga ditë e parë. Kam folur ditë në parë dhe nuk flasë ma. Sepse e kam të reguar që ditë në parë se sa vlerë ka i parlament. Përveç se është ilegjitim, dhe shihni se çka ndodhur në atë parlament. Një pyetje për ta mbyllur këtë çështje dhe për të vazhduar me disa të tjera. Ju e thatë disa herë që Rama hyn me këtë lloj strategjie kur ka seanca të rëndësishme. Pra fillon fyen, bën zhurmë në mënyrë që media, opinioni të fokusohen tek këto dhe jo tek çështja reale. Ju pse provokoheni? Thash sot. Pra ju pse reagimi hyn sot nuk ishte në seancë dhe nuk kishte qëllim të bëhej publik. E kuptoj. Dije, thash Rama shkeli gjithë procedurat për të kaluar vjedhjen më të madhe që po i bën këtij vendi. Jo Durrësakëve. Pse quani vjedhja më e madhe që po? Sepse janë 2 miliard dollar vjedhje. Don e kanë denoncuar teknikët, specialistët se ç'po ndodh në portin e Durrësit. Keni të zonë ju, keni dokumentacion, fal, sepse mund ta quani investim më i madh. Marrim vetëm ditën e djeshme. Vjen papritur fare kjo. Ne nuk dinim gjë hiç. Pra kur them ne grupi i Partisë Demokratike, sepse ne nuk kemi përfaqësues as konferencë kryetarëve, nuk kemi as byro të parlamentit kërkuar. Jo, kërkum. Për fajin Ramës. Kjo për fajin tuaj. Jo për fajin ton, po sepse atë parlament e drejton Rama si do. Dhe ka vendosur që edhe opozitën ta emrojë ai, jo për fajin ton. Dhe dije as nuk ishte njoftuar ne të paktën, as nuk e dinim që do kalon të do futej ky projekti portit Durrësit me procedurë përshpejtuar. Pse me procedurë përshpejtuar? Thash, procedurë përshpejtuar futet një ligj kur është emergjencë, ka rënë tërmet. Do na duhet miratojmë një ligj për të ndihmuar zonat e dëmtuara. Ai është emergjencë. Kjo është një çështje që ka 2 vjet, gati 2 vjet që diskutohet. Pse u fut me procedurë? Çfarë emergjence kishte? Asnjë emergjencë përveç faktit që duhej të fshihej informacioni që u ngrit edhe dije aq sa u ngrit në seancë për gjithë këtë afer. Janë miliona metra katror në qendrën e Durrësit që jepen falas nuk dihet se kujt. Berisha e ka denoncuar se kujt. Sepse ka edhe një, Berisha ka denoncuar korrupsionin dhe vjedhjen, por këtu ka edhe një fakt shumë më të rëndë se kaq. Është thënë që Open Balkan është një tentativë përveç tjerave për të nxjerrë Beogradin në det. Praktikisht, porti Durrësit, jo vetëm po nxjerr Beogradin në det, po në qoftë se të gjitha ato, dhe unë sigurisht e besoj, se Berisha ka informacione duhur, në qoftë se porti është nduar të vlezëve Rakic,
praktikisht Porti Durrësit ka kaluar në duar Beogradit. Nuk është thjesht një dalje, por kjo është një aferë tjetër pastaj që koha do ta vërtetoj. Sot për sot kemi një vjedhje gjigande aty. Janë, thash, miliona metra tokë që i falen dikujt që nuk rezulton në asnjë dokument. Nëse zoti Berisha i ka këto të dhëna, i ka denoncuar Berisha. Dakor. Mos më thuj prapë ti çojmë prokurori. Apo do të çoni prapë. Po i ka denon, ke cila prokurori? Juli ke cila? Po duket se po funksionon, ka arrestime. Kështu duket ty sikur po funksionon? Ka arrestime derisa kur kur jep urdhër Rama, merreni këtë, ktheheni prapë në shtëpi, merreni pastaj. Realisht mendoni po të funksiononte ajo inceneratorëve? Kjo është gjithashtu një aferë gjigande korrupcioni, duhet kishte hyrë brenda i parë Erjon Veliaj dhe të vazhdonin Rama e tjerë të merat. Po të shohim se si do veprohet për Tiranë. Pse realisht mendoni që do përfundojë? Do bëj gjithë reformën, shpresat ku i kemi të drejtë. Po shpresa reforma u vërtetua se çfarë ishte. E kuptoj. Një mënyrë për të kaluar drejtësin duar Ramës, kaq. Paloka, kalojmë në çështje të tjera që janë çështje të padyshim çështje të ditës, siç janë zgjedhjet e 14 maj. Primaret, duke sigur ka një lloj vonese, do duhej që të ishte një proces i mbyllur, tashmë të fillojnë përgatitjet se nga krau tjetër Partia Socialiste e ka nisur fushatën. Pse këto vonesa? Nuk ka vonesë realisht. Ne kemi shtyr afatin e paraqitjes kandidaturave për arsye krejtësisht subjektive, sepse në Durrës për shembull kryetari i partisë pati një fatkeqësi, zoti Cara, që ne presim sigurisht është në dorë ti që të jetë një nga kandidatët për bashkinë e Durrësit. Dhe në disa zona tjera ka patur probleme të tilla të vogla që ne e shtymë afatin, po data e zhvillimit primar është përcaktuar dhe nuk ndryshon, kështu që nuk ka asnjë shtyrje të procesit praktikisht, thjesht është krijuar kjo tolerancë në paraqitjen e kandidaturave. Paloka, me kandidaturat që dim deri tani duhet ndalemi vetëm për pak tek Tirana, sepse ka kandidatura interesante, të paktën tre prej tyre janë vërtet figura që krijojnë impakt tek elektorati ose tek qytetarët. Nuk duket një lloj, sepse për gardë brendshme mund të jetë shumë interesante, por për djegje mundësish pastaj nuk duket një lloj humbjeje? Jo, mendoj që të gjitha kandidaturat. Do të shpërndarni në një farë mënyrë këto. Të gjitha kandidaturat që kanë dalë për Tiranën meritojnë respekt dhe vlerësim, dhe për mua të gjithë ata janë të aftë edhe ta fitojnë bashkinë, edhe ta drejtojnë bashkinë. Kështu që përveç vlerësimit nuk kam gjë tjetër, sigurisht. Pastaj karrierat politike, gjithsesi bën zgjedhjen e vet, qoftë ai kishit pyetjen për këtë. Që dikush që mund të mbas, mund të rrezikoj karrierë, nuk besoj. Përkundrazi, ky është një hap plus për këtë do që ata janë të ri, të gjithë, dhe karrierën edhe politikën e kanë përpara. E qartë. Paloka, dua një shpjegim shumë të shkurtër, meqense nuk kam patur mundësinë, zotin Gazmend Bardhi e kisha në studio, juve nuk kam patur mundësinë deri tani t'ju kemi në studio. Çfarë nuk funksionoi në ato negociatat e famshme mes jush? Dhe realisht, i nisët vërtet me bindjen se do arrije një marrëveshje? Un po. Dhe madje jo vetëm i nisa me bindje, po kisha përshtypjen deri afër fundit që ne do të arrinim marrëveshje. Në fakt u arrit marrëveshje përpara se unë të ulesha edhe me zotin Bardhi. Pasi po ju them që si para se të ulesh me zotin. Po sepse nuk filluan me zotin Bardhi bisedimet. Po, dakor. Ne kam pasur bisedime edhe me 2-3 deputet tjerë përpara kësaj. Madje pa i marr leje se dikush dikë nuk do e përmend sepse di që nuk do, po zoti Rusha ka qenë një nga ata që un kam biseduar, nuk flas bisedime zyrtare formale. Kuptoj. Ne jemi miq, jemi koleg dhe kemi biseduar për një të mirë që e mendonim të gjithë që i duhet Partisë Demokratike. Paloka, që ta bëj pyetjen konkrete. Gazmend Bardhi ka ishin primaret ato që e prishën. Po, gjithë vetëm te kjo pikë. Gazmend Bardhi në të studio sa, ka qenë vetëm një pikë që ka prishur çdo gjë. Primaret, i thash pse nuk i pranuat? Jo, tha ne ishim dakord për primaret dhe jemi dakord. Por çfarë kërkuam? Kërkuam balansta që do thotë krahas primareve edhe sondazh për kandidaturat. Dhe përgjigja që më kthye tha është që nuk kemi para, nuk kemi financa për të përballuar sondazhin. Edhe kjo është një nga arsyet. Çfarë punë prishte që të bëjë një sondazh? Jo asnjë punë. Prandaj duhet që gjërat është mirë ti dëgjojmë nga dy anët.
zëvëndësimi i primare me sondajin ishte i papranushëm, si që ne u propozuam. Më falë, këj ishte propozimi i parë që erdi. Të gjem një mënyrë që primaret, të quajmë primare, po të bëjmë sondaj. Dhe sigurisht tu, qofse nuk do shkonin votonin antarët e Partisë Demokratike, çfarë primare shkishim. Vardisa, edhe votim, edhe sondaj. Në fund, u bë ky propozim që erdi me shkrim. Ta bëjmë 50% të përzgjedhjes me sondaj dhe 50% me primare. Edhe kjo nuk mund tjetë pranueshme. Pse? Po marrim një rast konkret. Yri Edi me Julin primare, fitoi Edi. Masi ka fitu Edi primaret, vjen dikush dhe i thot dhe gjose, ne kemi bë sondaj dhe ka dal Juli, nuk del ti fitues. Atëre kush do ishte kandidati? Qa vlerë do kishin ato primare? Pra, nuk ishin gjëra thjesht teknike. Dhe t'jemi sinqert, parësisht se kam thënë disa herë, që unë edhe tek Zoti Bardhi pas vullnet për të zgjidhur problemin, se ç'ndodhi ditët e fundit, që papritur u bë publike një propozim... Pa ju lajmëruar ju? Pra juve ju lajmëroj Zoti Bardhi që nuk bëhet, pra i mbyllim këto negociata? Jo, Zoti Bardhi më tha që do mbjedhet grupi dhe do... Unë dua një përgjigje, më tha, pas i bëri këtë propozimin me shkrim, që u bë dhe publik, në gjithë se ne... Në e farë mënyre kishim rënë dakord që pa arritur një konkluzion mos bënim gjë publike, si do qoftë, ata e justifikuan me faktin që ju dha propozimi grupit dhe dikush nga grupi e nëzori, por pasaj papirën thanë, na duhet një përgjigje shpejt se ne do marim vendim. Pse duhet ka që shpejt kjo përgjigje? Dhe për më tepër me një propozim që ishte krejtësisht i papranueshëm, se nuk ishte vetëm kjo çështja 50 me 50. Në propozimin e tyre, kishte jo ide, për ishte propozim konkret, që ndryjeshin grupe jashtë strukturës Partisë Demokratike, të cilët merrnin vendime për kandidatët me unanimitet. Me unanimitet do të thotë që çdo njëri nga ata që ishte aty pjesë... Jashtë strukturave. Jo jashtë strukturave, jo. Jo grupi nga, që do ngrije, po jo strukturat që ishin zgjedhur nga Partia Demokratike, po një grup që do ta bënim të përbashkët me numër të barabartë, dhe që do e merrin vendimet për kandidat me unanimitet. Që do thot me drejt vetoje? Praktikisht është drejt vetoje e çdo individi, jo e grupit. Domthonë, mjafton të njëri thonte jo, s'jam dakord, dhe prishe marrëveshja. Domthonë, kjo ishte një mënyrë për ta bllokuar. Domthonë, i thash edhe Zotit Bardhi, këto gjetjet se si ta bllokojmë këtë proces nuk më duken zgjidhje, sepse ne jemi ulur për të arritur marrëveshje. Paloka, fakti që Alibeaj do dali veçmas me ato pjesë të Partisë Demokratike në zgjidhje, po bën edhe riorganizimin e gjitha strukturave. Çfarë do të thotë për ju? Kjo do të thotë të shërbesh direkte Tiranës. Po politikisht ndoshta, po praktikisht në zgjidhje. Praktikisht, në çkuptim praktikisht. Në votë. Do të do dalin me kandidatët e tyre, do marrin jo, numerikisht. Janë vota që ikin opozitës. Po, absolutisht pra. Numerikisht. Ata sot mund t'jenë realisht pa përfilshëm. 6 marsi është ku e kutashi me realitetin që jemi sot. Pra, aksionet e tyre kanë vajtur afër zeros politikisht për qenë brënda Partisë Demokratike dhe Demokratëve. Por, a dëmtojnë, sigurisht që dëmtojnë. Dëmtojnë edhe numerikisht, edhe moralisht. Pse? Sepse moralisht, sepse në psikologjinë e elektoratit, këta janë të ndarë me njëri tjetërin, qatë shkojmë, ne të votojmë, etjera, etjera, dhe ndikon. Numerikisht, do ndikojnë në zonat ku ne lëvizim për pak me Partinë Socialistë. Unë të marë Durrësin, për shumë. Që, Elbasani, Durrësi... Për jetë marë Durrësin që unë nisha drejtusi... Dy bashkit që lëvizin në votë dhe që janë përsaktuese. Jo, po Durrësi, në zgjedhjet e 25 prillit, për 100 vota të LSI-s, ne do ishim 7-7 me deputet në Durrës, se duket sigur ata kanë marrë në i fitore madhështore për 100 vota. Pra, që do thotë kjo, që me 100 vota që edhe një kandidat i pavarur për dalim, dhe për tjetë demokrat, vetëm fisën e vetë për të marri, e familjen e vetë, të bën një dëmë. Kështu që në të aspekt, ata bëjnë dëmë, pa e keqja është që janë koshjent, që për të fituar nuk fitojnë... Si do shmangni atë që mund të konsiderohet luftë brenda llojit në teren? Jo, me kandidatët e Alibeajit po flasë. Jam përpjekur gjithë kohën... Sepse ndonjëherë kjo shkakton më shumë dëmë se sa gjithë shkatje. Po, ngelet vetëm që dy gjëra, unë e kam deklaruar. Spari, askush mos pranoj nga ata të dalë kandidat, duke ditur... Për të prapë.
Tashi po më pyet teorikisht, se praktikisht ç'të themun? Jo, praktikisht po ju themun. Ja pra, një mundësi që unë e shoh edhe si reale, është që mos pranoj kush të përdoret në këtë mënyrë, duke ditur që nuk fiton zgjedhje, dhe thjesht do i shërbëj Edi Ramës, pra do jetë një kamikaz politik për Ramën, për dëmtuar Partinë Demokratike. Dhe e dyta, nëse dalin, elektorati demokratët duhet të jenë kaq të qartë që një vot për këdo nga ata është vot që sjell humbje për Partinë Demokratike. Një përgjigje me një fjali se kemi kaluar minutazhin, lutem. Rama duket se ka startuar fushat negativiste edhe këtë herë sikurse bërin 2021-shin. Në 2021-shit ju luajtët me fushat pozitiviste. Është vendosur si do veproni këtë herë, pra me të njëjtën monedh? Rama nuk ka asnjë mënyrë tjetër për të bërë fushat përveç asaj negativiste, sepse nuk ka çat mire t'ju ofrojë shqiptarëve. Dhe vetëm atë do presësh nga Rama. E ke reagim të përditshëm të Ramës. Edhe dije sa herë thash ai është në hall këtë pumbën. Ne sigurisht do ofrojmë ne do ofrojmë për negativiste nuk ka nevojë mjafton nxjerrim Ramën aty. Dhe e marrin vet dozën shqiptarët e negativizmit. Kurse sigurisht do ofrojmë alternativa. Ne i ofrojmë dhe tashi, pavarësisht se dim që në këtë parlament është e kotë japësh alternativa se asgjë nuk ecën. Faleminderit për radar, faleminderit për bisedën. Isha me Edi Palokun, deputet i Partisë Demokratike, kryetar i Këshillit Kombëtar të kësaj force politike. Gjithçka e gjeni të pasqyruar në faqen tonë të webit abcnews.al, në faqet tona në rrjetet sociale dhe kanalin ton në YouTube. Dhe bashkë takohemi nesër në orën 19. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.